analizimit fiskal në Georgia State University në Atlanta të SBA-s. Nga viti 2004, punon në Universitetin Amerikan në Kosovë. Për kontributin e ti, studentët e Universitetit Amerikan në Kosovë e kanë vlerësuar me titullin ligjëruesi më i mirë. Regionale të pokreditit në Maqedoni. Ka punuar 6 vite në Universitetin e Freiburgut në Gjermani, ka mbështetur Universitetin e Prishtinës përmes ligjëratave të sponsorizuara nga Pakti i Stabilitetit DAAD Gjerman, Bus Austria, ka punuar si këshilltar për politika fiskale në Ministrinë e Financave përmes projektit të CBF dhe UNDP, këshilltar në disa projekte të Gizit Gjerman, HLSP-s në Angleze, ekspert për politika fiskale në FAO, këshilltar dhe menaxher i disa projekteve të tjera. Është ekspert për politika fiskale, politika monetare, politika të tregut të punës, privatizim, decentralizim, borxhin publik dhe kundër korrupsion. Ftoj Ismail Kurteshin. Ka lindur në Gjilan, ku jeton me familjen e tij. Është profesor i gjuhës dhe letërsisë angleze. Është në lëvizjen vetëvendosjen që nga viti 2010. Aktualisht është antar i kryesisë së lëvizjes vetëvendosje, kryesues i Këshillit të Përgjithshëm dhe koordinator i qendrës së lëvizjes vetëvendosje në Gjilan. Të Kosovës bazuar në konceptin politik televizijës vetëvendosje. Shëmsi Syla. Shëmsi Syla ka lindur në Bresajtës të Gjilanit. Ka përfunduar Fakultetin e Filologjisë, Dega Letërsisë dhe Gjuhës Shqipe pranë Universitetit të Prishtinës, Masterin për Komunikim Masiv dhe ka kryer në Universitetin AAB. Shëmsi Syla ka qenë drejtar dhe arsimtar i gjuhës dhe letërsisë Shqipe në shkollën filore Zenel Hajdini në Bresajtës. Gjatë luftës ishte zëvendës komandant i zonës operative të Karadakut, ndërsa pas luftës... deri në vitin 2008 ishte shef i shërbimit për informim publik dhe zëvendës në shtabin e përgjithshëm të TMK-s. Si komandanti njësisë ndërlidhëse për regionin ndaj krizave. Pashtu, përgjatë kësaj periudhe, ishte dhe antar i bordit të RTK-s dhe këshilltar për sigurinë e Ministrinë e Mbrojtjes. Shefsi Syla ishte i burgosur dhe i përndjekur politik. Gjatë vitet të të djeta, ishte njëri ndër organizatorët e demonstratave studentore. Në vitet e 90-ta, në kohën e represionit dhe mbylljes së shkollave shqiptare, angazhimi i tij ka qenë i fokusuar në formimin dhe edukimin adetar të brezit të ri. Në fund të viteve 90-ta, i është bashkangjitur UÇK-s. Është angazhuar në themelimin dhe zhvillimin e ushtrisë së Kosovës. Si një segment i ri dhe i rëndësishëm i dhe i rëndësisë të veçantë të shtetë ndërtimit. Ai është bashkuar dhe vendosjes me të vetëmin qëllim, mbrojtjen e identitetit kombëtar dhe ndërtimin e shtetit të së drejtës. Hidajet Hyseni Kaloshi. Hidajet Hyseni vjen në Perlepmisë të Gjilanit. Ka studiuar gazetari dhe diplomaci, ka punuar gazetari rilindjes. Në rini ishte pjesë e lëvizjes së fshet qlirimtare të kohës dhe i shtypit ilegal. Vuajti shumë vite burg politik. Pas lirimit, vazhdoj dhe primtarin politike si pjesë e alternativës të kohës i lidhur me LPK-n. Vërproj në KLMD-nja dhe punoj si gazetar, redaktor dhe ushtrus dhe tyre i kry redaktorit e gazetës Bujtë. Ishte antari qeverisë përkoshme dhe bashk drejtues në strukturat e përbashkëta administrative. Ka qenë deputet të gjitha legislaturave dhe shumë aktiv edhe në shoqërinë civile. Njihet edhe si autor e bashkautor i një sër botimesh letrare e publicistike. Besa Baktiu
Gjilanit ku jeton me familjen e saj. Me profesion është pediatër, neonatologe, momentalisht punon në spitalin rajonal të Gjilanit dhe në spitalin Amerikan. Është antare ku vendit komunal të Gjilanit nga levizja vetë vendosje. Është pjesë e levizjes vetë vendosje që nga viti 2010. Tash është pjesë e grupit punuës në Gjilan dhe pjesë e këshillit të përgjithshëm të levizjes vetë vendosje. Kandidon për deputetet e Republikës së Kosovës për të angazhuar dhe jetësuar programin dhe konceptin politik të levizjes vetë vendosje. Naser Berisha. Naser Berisha u lind dhe u shkollua në Gjilan. Që nga viti 1993 jeton dhe punon në Gjermani, ku ka përfunduar shkollën e parë në kolegjin SAE Frankfurt për audio inxhinieri. Ai është aktivist i çështjes kombëtare dhe është iniciues e bashkëthemëlues i shkollës shqiptare mërgimtari në Gjermani, të cilën shkollë edhe e ka drejtuar. Është autor i mbi 50 veprave muzikore si kompozitor, tekst shkrues dhe producent. Përpare muja. Shkencore master në Universitetin për Biznes dhe Teknologji në Prishtinë. Fakultetin ekonomik e ka përfunduar në Universitetin e Prishtinës. Në moshë shumë të re i është bashkuar radhëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, zonën operative të Karadatën, për të vazhduar në pasë në TMK deri në vitin 2000. Në TMK ka ushtruar detyrën në shtetë shefit e departamentit të komunikimit në zonën e 6 të mbrojtjes. Me të e ka punuar në shërbimin doganor të Kosovës deri në vitin 2008. Nga trupat mbrojtës Kosovës mori gradën nën kolonel. Përparimi, tani është një menager dhe biznismen i suksesshëm.